Arrestimet nga ushtria e Mjanmarit të udhëheqësve të zgjedhur dhe antarëve të parlamentit nxitën reagime jashtëzakonisht të shpejta dhe me përcaktime të rënda ligjore nga Departamenti Amerikan i Shtetit. After a review of all the facts. Pas shqyrtimit të gjitha fakteve, vlerësuam se veprimet e ndërmarra nga ushtria e Burmës më një shkurt, duke rrëzuar krerët e qeverisë zgjedhur, përbëjnë një grusht shteti. Zoti Price u tha gazetarëve se kjo ngjarje nxiti rishikimin e 135 milion dollarëve të ndihmave amerikane për Mjanmarin, edhe pse shumë pak nga kjo shumë shkon për qeverinë, ndërsa ndihma për pakisën etnike Rohingya nuk do të preket. Ushtria e Mjanmarit refuzoi të pranojë rezultatin e zgjedhjeve të nëntorit që nxorën fituese Ligën Kombëtare për Demokraci me akuzat për manipulime dhe shpalli gjendjen e jashtëzakonshme për një vit. Udhëheqësi i pakicës në Senat, Mitch McConnell, vlerësoi administratën Biden për konsultimin me udhëheqësit e Kongresit mbi këtë çështje, ndërsa tha se Mjanmari duhet të zgjedhë mes dy rrugëve. Mund të vazhdoj të zhvillohet si një vend modern dhe demokratik i lidhur me ekonominë globale, ose të mbetet vend i korruptuar, i varfër dhe autoritar në hijen e Republikës Popullore të Kinës. Raportuesi për Mjanmarin në OKB i tha zërit të Amerikës se generalet e ushtrisë duhet të kuptojnë se do të përballen me pasoja. But what's important is that these është e rëndësishme që sanksionet të kenë ndikim mbi generalet që tu bëhet e qartë se do të paguajnë çmimin për veprimet e tyre. Grupet për të drejtat e njeriut thonë se ushtarët që arrestuan udhëheqësit e Mjanmarit dhe po shtypin çdo formë kundërshtimi janë përgjegjës për mizoritë e së kaluarës ndaj pakicës Rohingya dhe pakicave tjera.